Mbi 3.000 bim kanabis janë azgjesuar në kuadrë të operacionit policor të shtrirë në kruj, kurbin, vau i dejes, mirdit dhe në malsit e shkodrës. 210 forca policore të komisariateve respektive të forcës së posaqme, Shqiponja dhe grupe të fënëshës janë angazhuar në teren. 1600 fidan dhe 1495 bim kanabis janë azgjesuar gjatë operacionit në të cilin u përdorën edhe 12 drone për të kontroluar zonat e thella malore dhe ato me teren të vështirë, ndërsa janë shpalur në kërkim 8 persona si të dyshuar të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Konkretisht gjatë kontrolit në teritorin e krujus u gjetën dhe u azgjesuan 300 bim sativa, Në mirdit, në zonën e quajtur bjeshkët e kuqinarit, u azgjesuan 500 bim kanabisi dhe 1600 fidan të kultivuar në kubik. Në shkodër në fshatin dardhu gjetën të kultivuara 180 bim narkotike kanabisativa, në kurbin 221, ndërsa në vaun e dejes u azgjesuan 200 bim narkotike. Ndërkohë në bashkëpunime e prokuroritë të respektive viojnë hetimet për identifikimin e të gjithë autorve të kultivimit të bimëve narkotike.